Deputetët socialistë sot janë mbledhur në një takim në Elbasan, bashkë me ta pak minuta më parë është bashkuar dhe kryeministri Edi Rama. Lidhemi tani direkt me gazetaren Bruna Kërçyku që po ndjek këtë takim. Të përshëndes, Bruna, çfarë po diskutohet në këtë mbledhje? Ju përshëndes, në fakt sapo ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe deputetët janë duke drekuar, ndërkohë që pas meje ndodhet posteri gjigant i kryeministrit Rama, i cili ka pritur sot deputetët socialist në Elbasan. Një poster që tregon kryeministrin me agjendën e Bashkimit Evropian në duar dhe rrotullti qenë lehin. Posteri mban shkrimin lehje të fundit para integrimit evropian dhe në fakt tema e integrimit evropian ka qenë një nga temat e diskutuara në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ku zonja Melinda Duka ka vënë theksin dhe ka informuar mbi ecurinë e deritanishme të procesit të integrimit evropian, rëndësinë e fillimit të reformave, por edhe mundësinë e financimit të projekteve të ndryshme nga ana e Bashkimit Evropian. Mbledhja u hap nga kryetari i grupit parlamentar socialist Niko Peleshi, i cili foli mbi sfidat e këtij sesioni parlamentar në kuadër edhe të një viti zi. Ka folur gjithashtu në mbledhjen e grupit ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Tauland Balla, i cili kërkoi nga ana e deputetëve një komunikim më të thellë dhe më të mirë me qytetarët në kuadër edhe të strategjisë së re të informimit, komunikimi drejt për drejt apo në rrjetet sociale, por osi që më herët u është dhënë edhe ministrave nga ana e kryeministrit Edi Rama. Zoti Gjava dhe Zoti Braçe gjithashtu kanë folur dhe kanë informuar deputetët në mbledhjen e radhës të grupit parlamentar mbi komisionet të cilat të drejtojnë respektivisht Komisioni Antikorrupsion dhe Komisioni i Dezinformimit. Ndërkohë që siç e thate dhe ju, vetëm pak minuta më parë, mbledhjes i është bashkuar edhe kryeministri Edi Rama. Mirë, ishim me Bruna Kërçyku direkt nga Elbasani për mbledhjen e socialistëve në këtë qytet.